Jemi tani në komunikim të drejt për drejt me mjekun Pëllumb Pipero. Mirëmbrëma, doktor, faleminderit që jemi së bashku. Mirëmbrëma. Doktor, sikundër kemi ndjekur edhe nga kronika që sapo lançuam ditën e sotme, 17 raste të reja, duket një kurbë jo e qëndrueshme, referuar me një ditë më para, apo se çfarë ndodh përgjatë gjithë kësaj periudhe të pandemisë në Shqipëri. Kemi zbutje të kurbës apo jo? Si duhet ta perceptojmë? Natyrisht, neve i referojmë ecurisë pandemisë apo të epidemisë në vendin tonë me atë që në përgjithësi quhet kurbë e kësaj epidemie, ndërkohë që grafiku i epidemisë ka dëshmuar që përgjithsisht ka pasur luhatje të vazhdueshme. Në qoftë se i referohemi grafikut, natyrisht që ka luhatje, por gjithsesi tendenca e kurbës është në ulje të vazhdueshme, qoftë sa i takon rasteve që shtrohen në spital, qoftë sa i takon, dhe flas për nëse do referohemi si shtrime mesatare në ditë, sepse për shembull një ditën përpara nuk kishim asnjë shtrim në spital, dje kishim 6. Ndërkohë që rastet e konstatuar natyrisht janë rastet pozitive flas, përgjithsisht janë asimptomatike, po janë kontakte të kontakteve, apo kontakte të afërta të rasteve të shtruara më parë në spital. Qofshin to në familje, sikundër është rasti Kamzës, apo në ndërmarrje do thosha prodhuese, sikundër janë fasonerit. E kam thënë edhe një herë më parë që lëkundja apo zigzagat e këtij grafiku dëshmojnë edhe një herë faktin që ne jemi të fokusuar fort apo gjurmojmë fort kontakteve kështu me radhë. Pra jemi gjithnjë më afër vatrës dhe në kësaj bëjmë më të mundur izolimin, kufizimin apo izolimin më shpejt të vatrës. Natyrisht, në opinionin tim, do të thosha pse, ose si thua arsyet pse, ndoshta më mirë mund t'i shpjegojnë epidemiologët. Por unë të thosha, në opinionin tim, mua nuk më duket dhe për mua nuk është shqetësuese, por është një sinjal i fortë i cili tregon se në rast se një javë apo 7 ditë më parë filloi lehtësimi apo ishte një, si të thosha, një etapë e dytë e lehtësimit të masave shtrënguese apo të distancimit social, dhe një javë apo 7 ditë më pas kemi një ngritje të rasteve, qoftë atyre që shtrohen në spital, qoftë atyre që janë pozitiv, ky është një sinjal shumë i rëndësishëm për t'ju thënë qytetarëve dhe neve, po dhe të gjithë shqiptarëve njëkohësisht, që lehtësim i masave nuk do të thotë përshkujdesje, ulje e kujdesit, shmangje e do të thosha e këshillave apo udhëzimeve për distancimin fizik, respektimi i normave të higjienës, vendosja e maskës kur hymë në mjedise publike, në lokale, në dyqane etj. Pra, do të thotë që në rast se nuk kemi kujdes, mund të kthehemi mbrapa. Dhe e konsideroj, realisht e konsideroj një sinjal shumë të rëndësishëm për të gjithë qytetarët, ta kenë, do të jenë shumë të vëmendshëm ndaj respektimit të masave të distancimit fizik dhe të higjienës së duarve veçanërisht, por dhe të distancimit fizik në rrugë për të mos u grumbulluar 3-4 veta, për të mos ndëjtur e kështu me radhë. Është shumë e rëndësishme të mos tregojmë të shkujdesur në këtë periudhë. E qartë, është vërtet e rëndësishme edhe në mënyrë të vazhdueshme, jo vetëm mjekët, pra stafi mjekësor, por edhe mediat edhe kushdo tjetër bën këtë thirrje utilitare për qytetarët. Megjithatë, referuar edhe hapjes në mënyrë graduale, doktor, duket se ka një dyndje pavarësisht të gjithave. Ndoshta edhe për shkak të krizës ekonomike, është e pamundur që të respektohen me sa duket pikërisht këto masa që ju thoni, sa i përket higjienës, maskave, distancimit fizik dhe shumë të tjera. Unë besoj që ndoshta juve mund t'i lidhni dhe në një farë mënyrë të lidhura me njëra tjetër, por të ruash distancimin fizik kur del në shëtitje, të ruash distancimin fizik kur shkon në lokal, të vendosësh një maskë kur hyn në një mjedis publik, të lash duart sa më shpesh me ujë dhe me sapun, të dezinfektosh ato me alkool, nuk kanë të bëjnë aq me
do thosha unë, me aktivitetin ekonomik, se sa me atë aktivitetin e përditshëm. Natyrisht, nëse do të konsiderojmë që kemi qenë 1 muaj e gjysmë apo 2 muaj të izoluar, nuk kemi dalë të merat, mund të ndodhi dhe kjo që ndoshta ka ndodhur, megjithse t'ju them të vërtetën, unë personalisht jam pro vazhdimit të lehtësimit të masave edhe për një efekt tjetër shumë të rëndësishëm, atij që unë e quaj ekspozim gradual. Por, sinjali i marrë sot është i rëndësishëm për të vazhduar të kemi shumë kujdes për distancimin fizik dhe për higjienën e duarve apo higjienën personale. Është shumë e rëndësishme. Unë nuk e bëj shumë të ndërlidhur me aktivitetin ekonomik këtë, se sa e bëj të ndërlidhur me kujdesin për ta ditur dhe për të pasur në vëmendje që ende virusi është midis nesh, ende virusi qarkullon, edhe pse ritmi i transmetueshmërisë ka rënë, dukshëm ka rënë, virusi qarkullon. Ndaj ende duhet kemi kujdes dhe sidomos do të thosha kujdes i shtuar për moshat e vjetra dhe për të smurt kronik, veçanërisht për ato, sepse fashat e tjera të popullsisë, për të thënë të vërtetën, janë më pak të rrezikuara për të sëmurur, jo për të mos u prekur. Po, e qartë. Por, doktor, duket se ka dy opinione të ndryshme, pra dy fronte sa i përket çështjes së pandemisë. Herë edhe vetë qytetarët mendojnë se ka patur një lloj fryrje nga ana e mediave, e mjekëve apo e gjithë personazheve të cilët insistojnë në mënyrë të vazhdueshme duke dhënë këto mesazhe utilitare për kujdesin e shëndetit të tyre. Realisht, ka qenë kaq shumë e agresiv ky virus në vendin tonë? Kaq sa ne kemi trumbetuar apo është më pak? Ka dy momente të cilat unë i vlerësoj në këndvështrimin profesional. Së pari, momenti i ecurisë pandemisë në vendet fqinj, në vendet e tjera, në Europë dhe në botë, dhe efekti që ka pasur qoftë mbi sistemet shëndetësore, qoftë mbi shëndetin e popullatës dhe faktin ton këtu në Shqipëri. Në fakt, ne, për të thënë të vërtetën, nuk e përjetuam në ato nivele që e përjetuan të tjerët. Pra tek neve ecuria ka qenë e butë, e përballueshme, do thosha optimalisht nga sistemi shëndetësor, dhe arsyet natyrisht mund të rendisim disa, masat e marra ndërkohë nga institucionet shtetërore, respektimi i tyre, le të themi 60-70%, ndoshta edhe më shumë nga qytetarët, këshillat e dhëna nga mjekët, faktet që kanë ardhur nga vaksinimi apo nga vaksina kundër tuberkulozit, faktet janë natyrisht, do me thënë se për një sistem vaksinimi tonin, do thosha shumë efektiv, por që edhe që e mbas sistemin imunitar të zgjuar, si thua, jo se kemi një vaksinë ndaj COVID-19-s, ndoshta mund të ketë pasur një arsye tjetër, ndoshta them unë që virusi duke kaluar nga një vend në tjetër, nga një person në tjetër, nga një qytetar tek një tjetër, fillon edhe e humbet gradualisht edhe transmetueshmërinë, edhe virulencën, sepse faktet që na vijnë nga kolegët tanë të huaj, nga shkencëtarët, virolog apo bakteriolog, mikrobiolog, dëshmojnë që ky virus për fat të mirë ka një strukturë gjenetike të qëndrueshme, çka na bën të mendojmë që nuk ka pësuar dhe nuk do pësoj, ose shpresojmë të mos pësoj ndryshime gjenetike apo ato që quhet mutacione. Pra një virus që nuk pëson mutacione, gradualisht e humbet agresivitetin. Dhe në fakt në këtë situatë ku jemi, doktor, a duket sikur e ka humbur pak, e ka zbehur të theme agresivitetin e tij ky virus? Unë mendoj që aktualisht ritmi i transmetueshmërisë, nuk jam epidemiolog të më falni, por është 1 me 0,7, 0,8, ndoshta edhe më pak mund të jetë, pra një person infektuar tashti mund t'ja transmetoj më pak se sa një personi tjetër gjatë kontakteve të afërta. Pra unë them që neve kemi kaluar, do thosha unë, fazën më të rëndësishme dhe ndoshta në thonjza më të keqe të kësaj epidemie, por ende është herët për të festuar, është ende herët për të shkujdesur dhe duhet të kemi në konsiderat që ky virus ende ka mjaft të panjohura, por duket në opinionin tim pak të ndukshëm që aktualisht edhe transmetueshmëria dhe virulenca është më e ulët.
Megjithatë, në opinionin publik të mjekëve qoftë në Shqipëri, por edhe jashtë vendit, duket se do të ketë një rikthim të themi të agresivitetit të këtij virusi pikërisht në stinën e vjeshtës edhe të dimrit. Kjo, nëse ndodh, vjen për shkak të agresivitetit ndoshta viruseve stinore, gripit stinor, apo nuk kanë lidhje me njëra tjetrën? Harrova t'ju them pak më sipër, do më shpëtoj t'ju them sepse më pyetët ndoshta është zmadhuar efekti dëmtues i këtij virusi në botë, le të themi. Unë besoj që ka pasur një efekt, do thosha, mediatik, ndoshta më të madh se sa në realitet, por ne bluzat e bardha kemi qenë shumë të kujdesshëm të informojmë, jo të japim lajm, por të informojmë qytetarët për rrezikun e vazhdueshëm të tij dhe kemi qenë përgjithsisht shumë realist. Ndërkohë, do t'ju thosha që specialistët e OBSH-s, kolegët tanë, shkencëtarët nuk e përjashtojnë mundësinë e rikthimit të një vale të dytë të këtij virusi në fund të vjeshtës ose në fillim të dimrit. Natyrisht, edhe unë si specialist me eksperiencë relativisht të gjatë në mjekësi nuk e përjashtoj mundësinë e rikthimit të një vale të dytë në fund të këtij viti, sepse ky virus është si një virus respirator, ka ciklin e qarkullimit të tij në natyrë, që përgjithsisht në rast se nuk kemi një vaksinë mund të zgjasë 1 vit e gjysmë deri 2 vjet. Por duhet të kemi në konsiderat që rikthimi një vale të dytë natyrisht nuk do ketë këtë impakt që pati këtë radhë apo në valën e parë. Së pari, një pjesë madhe e qytetarëve bie në kontakt dhe duke në kontakt fillon të krijojë imunitet. Lajmet apo informacioni i ardhur dje nga Universiteti i Utrechtit dhe i Erasmusit në Holandë për identifikimin definitivisht të antitrupave humane anti-Covid apo neutralizuese të virusit të koronavirusit është lajmi më i madh që kam dëgjuar unë së paku apo informacioni më i madh që kam marrë gjatë këtyre ditëve të kësaj pandemie, çka dëshmon që organizmi i njeriut jo vetëm prodhon antitrupa, por këto antitrupa janë efektive dhe e neutralizojnë virusin. Çka dëshmon që neve shumë shpejt, edhe në mos kemi apo edhe nëse nuk do kemi një vaksinë shumë shpejt, mund të kemi në dispozicion një imunoglobulinë e cila definitivisht do na ndihmojë të mos kemi raste të rënda apo të ndihmojmë rastet e rënda për të mjekuar. Pra, ky është lajmi më i mirë, çka do të thotë që një pjesë e madhe, përveç faktit që shumë shpejt do të kemi një imunoglobulinë ose edhe vaksinë, fakti që prodhohen antitrupa neutralizues dëshmon që personat që do bien apo kanë në kontakt gjatë kësaj kohe fitojnë imunitet, gradual por fitojnë imunitet. Së pari. Së dyti, sistemet shëndetësore do të jenë shumë herë më të përgatitura se sa këtë radhë. Ne do kemi evidencën dhe eksperiencën tonë, e ndërkohë do të kemi skema mjekimi më të gjithë pranuara dhe më të përpunuara për të përgjigjur një valë të dytë. Dhe së treti do të thosha, shumë e rëndësishme edhe kjo, nuk është e thënë t'ju themi njerëzve në fund të këtij viti 2 herë kujdes se kemi virusin këtu dhe duhet bëni 1, 2, 3, 4, 5, por bollë t'ja u rikujtojmë dhe ata me njëherë do të zbatojnë. Pra, për të gjitha këto arsye them që rikthimi i një vale të dytë, pavarësisht në fund të vjesht apo në fillim të dimrit, në rast se do kthehet, do ketë efekte disa herë më të vogla se sa negative, flas se sa çpati këtë radhë. Doktor, përpara se të shkojmë tek çështja e vaksinës, se duket tashmë se po testohen një numër i konsiderueshëm vaksinash cilat mund të jenë efektive për trajtimin e këtij virusi, do doja të ndalesha tek informacioni i fundit që na vjen edhe nga OBSH-ja. Zëdhënësi i OBSH-s në fakt ditën e sotme ka fokusuar vëmendjen e tij tek përpjekja e të gjitha vendeve për të hetuar raste të ngjashme të mëparshme, pavarësisht pra ai merrte në referencë të themi rastin e një pacienti në Francë, i cili ishte ekzaminuar që në datën 27 dhjetor përpara se të shfaqeshin rastet e reja me Covid në janar të vitit 2020. Pra, e gjithë ideja është, a duhet, sepse edhe në Shqipëri pati një val infektimi apo një val gripi të quajmë me të njëjtat simptoma, me të njëjtën rëndesë qoftë në pulmone tek individët, tek qytetarët. A duhet të fillojmë edhe ne një hetim nëse ka ekzistuar më përpara rasteve 0 apo jo?
Natyrisht, kjo është një pyetje e rëndësishme që e kam ose duhet ta kemi në konsiderat. Unë besoj që hipotezat të ngritura apo këto lloj hipotezash duan vëmendje dhe në një kohë të dytë post epidemie i takon grupit të epidemiologëve, të infektologëve, do thosha të shkencëtarëve, të kërkuesve të gjurmojnë, të kërkojnë dhe të mundohen ta evidentojnë, pra ta aprovojnë apo ta hedhin poshtë një hipotezë të tillë. Unë personalisht, nëse doni mendimin tim, do t'ju thosha që në këndvështrimin tim, qoftë në aspektin epidemiologjik, qoftë në atë klinik, së paku në vendin tonë virusi ka filluar të qarkullojë në fund të muajit shkurt. Pra ky është jo opinioni im, por analiza ime dhe natyrisht që unë kam indikatorët dhe faktet e mia. Por ky është një diskutim i cili duhet bëhet në tavolinën e specialistëve. Aktualisht, një diskutim i tillë, sidomos mediatik, përveç kuriozitetit, nuk ka asnjë efekt tjetër, as në rrafshin epidemiologjik, as në atë klinik. Gjithsesi, për sa kohë hidhet apo qarkullon një hipotezë e tillë, t'ia lëm kohës për ta vërtetuar ose për ta hedhur poshtë definitivisht. Mundësia, do thosha, reale për ta vërtetuar edhe në thonjza, edhe nëse është e vërtet, është shumë e vogël, sepse përgjithsisht neve do t'i referohemi disa të dhënave epidemiologjike, disa të dhënave klinike dhe përgjigjes imunitare të mëvonshme. Sa i takon të dhënave epidemiologjike, në atë kohë ka qarkulluar njëkohësisht ose ka qarkulluar virusi e gripit stinor dhe ka shumë pikë pyetje. Nga ana klinike, klinika është e ngjashme, por ka një veçori. Në rast se neve në fillim të muajit mars e mbrapa, apo në fund të muajit shkurt në Itali dhe mbrapa, apo në fund të muajit janar e mbrapa në Kinë, apo spitalet brenda një jave pas konstatimit të rastit të parë te mbushën me pacient, dëshmon që kjo lloj hipoteze është vështirë të jetë e saktë. Ndaj them që gjithsesi t'ia ulëm specialistëve për ta diskutuar në kohën e duhur. Megjithatë, pra si kundër ju e thatë, mbetet hipotetike e gjithë situata, por nga ana tjetër, pyetja në vazhdimsi të logjikës tuaj është pse nuk do t'ishte efektive nëse do të bëhej në këtë moment dhe jo të presim pandemin, ku ne dim që të krijohet imunizimi i tufës, duhet domosdoshmërisht 60 apo 70% e popullsisë të preken. Ndoshta kjo është një mënyrë e mirë për të kuptuar deri në çfarë përqindje jemi të prekshmërisë. Unë besoj që tani jemi në fazën e dytë të epidemisë dhe duhet mos të fokusohemi ne klinicistët tek të smurët, epidemiologët tek gjurmimi i rasteve. Dhe them, kjo është më e rëndësishme se sa të merremi ishte apo s'ishte një rast. Nuk mund të, në imagjinatën time, një rast të konstatuar në Francë, mua më duket jashtë logjikës shkencore të merremi me një rast, sidomos tani, ndërkohë që ju thash rëndësia praktike, sidomos për ecurinë e epidemisë këtu tek ne apo të pandemisë në botë, është zero. Nuk ka cila është vlera që do kishte në këtë moment. Ndërkohë që neve po vazhdojmë verifikimin apo le të themi identifikimin e rasteve të reja përmes tamponeve apo PCR-it, po vazhdojmë analiza serologjike për personat e prekur apo për grupet në rrezik siç është personeli mjekësor, në një kohë të dytë, sigurisht, po ju them 3 herë, do të bëhet edhe një studim serologjik CSB në bazë të metodologjive më të mira dhe bashkëkohore për të shikuar nivelin e imunizimit apo se sa kemi qenë në kontakt, jo vetëm ne, por dhe vendet tjera do ta bëjnë. E ndërkohë, historia për të gjetur kishte apo s'kishte në dhjetor, kishte apo s'kishte në shtator, kishte një rast apo 5 raste, le të diskutohet më mbrapa. Por, po ju them, nga ana shkencërisht është mjaft e vështirë për ta vërtetuar, sepse për fat të keq, antitrupat apo ato antikorpet anti-COVID-19 nuk kanë datë prodhimi në organizëm. Do duhet kërkime të thella dhe shumë të specializuara shkencore për të mundësuar vërtetimin nëse ishte apo nuk ishte.
Doktor, ju thoni se po kryhen ndërkohë edhe analizat serologjike. Do doja të dija nga ju në çfarë faze jemi, sa teste janë kryer deri më tani dhe si është rezultati, sepse kam përshtypjen që bëhet një etalon matës për këtë gjë. Nuk kam të dhëna se sa është numri i mostrave të marra, as dhe rezultatet deri tanishme. Besoj që nga gjysma e kësaj jave apo në fund të kësaj jave, madomendja duhet plotësohet kampioni, se duhet i kampion X mostrash për të dhënë disa rezultate, dhe shumë shpejt juve dhe qytetarët do të kenë informacionin e nevojshëm. Doktor, pyetja $1 milion që do të quaj unë, kur do të zhduket ky virus nga vendi? Virusi, ju thash, pa një vaksinë do bëj ciklin e tij në natyrë apo në midis njerëzve, dhe të paktën do, sipas meje, të paktën 1 vit e gjysmë apo 2 vjet që bota të jetë përfundimisht e çliruar nga ky virus. Pra, të kthehet atje ande nga ka ardhur. Pra, vetëm në kushtet e një vaksine e cila do të jetë efektive për ta mbuluar gjithë, pra. Nëse prodhohet një vaksinë që të gjitha gjastat janë ta kemi në fund të këtij viti ose në fillim të vitit tjetër, natyrisht bota pastaj do flasë ndryshe, do jetë shumë herë me çliruar, dhe ju e dini shumë mirë që tashmë industria farmaceutike, industria mikrobiologjia, virusologjia, bota i ka të gjitha kapacitetet, jo vetëm për ta prodhuar shpejt, por për ta prodhuar dhe në mënyrë efikase dhe të sigurt për t'ja ofruar qytetarëve. E rëndësishme është, e thash edhe një herë, që tashmë neve kemi identifikuar antitrupa anti-koronavirus. Kjo është arritje shumë e madhe, shumë shpejt besoj do ta kemi edhe vaksinën. Do të thënë, vaksinë mund të mos kemi vetëm nëse virusi ikën, trembet, zhduket përpara fundit të vitit. Doktor, përpara se të mbyllim bisedën së bashku, do doja në fakt një tjetër qasje, një tjetër opinion nga ana juaj, për gjithë sistemin shëndetësor që ka Shqipëria. Pa diskutim çdo vend mban përgjegjësi për sistemin e tij shëndetësor. Sa shërbeu për të bërë një ndryshim rrënjësor në sistemin shëndetësor kjo pandemi? Dhe çfarë duhet të rikuperohet në vazhdimsi? Natyrisht është herët për ta thënë këtë gjë, jo vetëm në vendin tonë, por e gjithë bota do flasë ndryshe pas kësaj pandemie, sepse e gjeti botën të papërgatitur, edhe pse shkencëtarët kishin vite që lajmëronin mundësinë e një sëmundje emergjente. Kjo është sëmundje emergjente, është një virus i ri. Them që dhe vendi ynë ka filluar të flasë ndryshme, përgjigja është adekuate, ne tashmë kemi kemi 2 spitale Covid, kemi një të tretë që po bëhet gjithashtu në QSOT dhe një të katërt që tashmë është në përfundim, pra kemi kapacitetet të shtuara, por besoj që në qoftë se deri tani sistemet shëndetësore përgjithsisht janë drejtuar drejt individit, nesër apo pas kësaj pandemie, sistemet shëndetësore do drejtohen drejt komunitetit. Pra besoj që është një qasje re. Ajo që na mësoi ky virus dhe kjo pandemi është që sëmundjet infektive emergjente apo riemergjente mund të vonojnë, por asnjëherë nuk harrojnë, gjithnjë kthehen apo rikthehen, ndaj duhet jemi gjithmonë të përgatitur. Doktor Pipero, ju falenderoj shumë që ishit me mua në studion e Ora News. Ju uroj punë të mbarë në vazhdimsi dhe t'jeni gjithnjë i shëndetshëm. Faleminderit juve, ditë të mbarë dhe ju.